Britania miratoi këto ditë vaksinën Pfizer, duke rritur shpresat për frenimin e virusit, i cili ka shkaktuar gati 1.5 milion vdekje në të gjithë botën, ka goditur ekonominë botërore dhe ka sjellë çrregullime në jetën normale të njerëzve. Oxfam dhe organizata të tjera si Amnesty, Frontline AIDS, Global Justice Now, u bën thirrje qeverive dhe industrisë farmaceutike të ndërmarrin veprime për të siguruar që pronësia intelektuale e vaksinave të ndahet edhe me të tjerët. Ne nuk mund të mbështetemi dhe as nuk duhet të mbështetemi në veprimet vullnetare ose bamirëse të kompanive farmaceutike. Historia na tregon se ata nuk kanë një të kaluar të ndritur për të vënë interesin publik për parafitimit. Pra duhet që këtu të ndërhyjnë qeveritë, thot menaxherja e politikës shëndetësore të Oxfamit, Anna Marriott. Edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë u ka bërë thirrje disa herë qeverive që vaksina kundër koronavirusit të shndrohet në një të mirë publike. OBSH-ja ka mbështetur një skem globale të programit të vaksinimit, të njohur si COVAX, që përpiqet të sigurojë një shpërndarje të drejtë të vaksinave. Kësaj nisme i janë bashkuar 189 shtete. Por vendet të tilla si Shtetet e Bashkuara nuk marrin pjesë pasi kanë siguruar marrëveshje dypalëshe me të tjerët. We're obviously seeing, you know, countries like Brazil and India. Patyshim në vende si Brazili dhe India, po të marrim disa nga më të mëdhenjt, ne shohim numrin më të lartë të vdekjeve në të gjithë planetin. Në këto vende do të ketë më shumë jetë që do të humbasin nga Covidi nëse nuk kanë vaksina, thot zonja Marriott. COVAX shpreson të shpërndajë rreth 2 miliard doza deri në fund të vitit 2021. Por kjo do të përfaqësonte vetëm 20% të popullsisë së vendeve që janë pjesë e këtij programi. Grupi Amnesty tha se Kanadaja është vendi që ka bler më shumë vaksina krahasuar me popullsinë e saj. Ajo ka dozat mjaftueshme për të vaksinuar çdo qytetar të saj 5 herë.